pritur gjëra nga më të ndryshmet. Shpesh me faktin kam zënë thua. Kemi jetuar në kora të vështira ku për një fjalë dënoheshim me vdekje. Shpesh jam shtrydhur në mendime që situatave të jetës të dalë mban. Ku kam punuar me orë të tëra të rrisë ty dhe familjen. Jeta stër munduar më ka katandisur shumë. Mirë po më kam mësuar që nga jeta të mos largohemi kuritur. Biri im i përjetshëm. Tani unë jam plakur dhe ardhmja të takon ty dhe pasardhësve të tu. Jeta nuk është vetëm diellë kaltërsi. Shpesh hasim ditë me vranësira, shi, borë, breshër e mjegullnaj. Kështu janë edhe njerëzit. Jo të gjithë të duan me qëllimet e pasra, prapa dashuriçkave të tyre fshihen inati, smira e xhelozia. Por, asnjëherë gjykimet dhe opinionet e të tjerëve nuk duan të bëhen realiteti yt. Jetën tënde askush më mirë se ti nuk mund ta jetoj. Ti je vetvetja. Ke besim në hapat e tu. Mos e gjonjëzoj çdo gjë që ta pret rrugën. Biri im i shtrejt. Të dish ta shfrytëzosh kohën edhe ta menaxhosh atë. Është primati më i çmuar në jetë. Asnjëherë mos ia lër gjërat kohës apo rastësisë. Suksesin nuk e sjell dembelizmi, rrallë ku dhe rastësia. Por atë sjell puna palotshme, vullneti dhe përpjekje të vazhdueshme. Askush nuk është bërë i arritur brenda nate, dhe askush nuk e ka gjetur suksesin në raftet të dyqaneve. Biri im, ta duash dhe ta shmosh tjetrin në rrugën e suksesit, edhe vetje i ndihmuar. Ndihmoj të tjerët. Je shembull për të mirë, se secila dorë ka nevojë për tjetrën. Duhet të dish se jo të gjitha buzëqeshjet janë të sinqerta, por ka nga ato që fshihen një sër helmesh e demaskimesh prapa shpina. Me gjëra të sprovuar. Një krip me mas i jep shije xhellës, kur rritet në sasi të bën të helmuar.